Kripa është cilësuar si shërruce naturalë në kushtet e shtopis. Kripa është një nga përbërësit më të përhapur në kushin, por përdorimi e për i saj është i rezikshëm për shëndetin. Me gjithatë përdorimi e kësaj substance interesante shkon për tejkë gatimit dhe aromave të ti. Kripa përdoret gjërësisht për pastrimin e shtopis, bukurim fizike e të tjerë. Janë disa përdorime të kripës, për shërimin e fytit. Fyti preket me njëherë nga ajeri i thatë, infekcionet e të tjera. Kundra tyre hy në loj kripa, me të cilën mund të bëni një gargar të fort shërues. Hidhni një luk qaj kripe në një got uj të ngrot dhe pasi të jetë shkryr mirë kripa, bëni gargar për disa sekonda. Gargarën bëjeni regullisht për disa ditë. Kripa është mjaftë e mirë kunder herpesit në buzë, uj me krip, letëson dhimbjen dhe shëron herpesi në bus. Përzjeni 2 luk qaj me krip në një qere gote me uj të ngrot dhe lëreni të tretet. Lue pjesën e buzës me herpes për 20 sekonda dhe pastaj lajeni. Për sëritën 3 dheri në 4 herë në ditë dhe rezultate do të jenë mjaftë të mira. Kripa shumë mirë mund të përdoret dhe në dhimbjet e këmbëve. Dhimbjet e këmbëve mund të kurohen me krypën e trujezës. Mbusheni një legen me ujtë në grotë dhe shtoni gjysën filgjani me krypë. Futin i këmbët në treciren e krypur dhe mbajni për 10-15 minuta. Thajni këmbët dhe më pas masajojni për 5 minuta. Krypa si past naturale dhëmbësh. Me krypën mund të mbani dhëmbët të pastër nga bakteret. Zhyte një furqën e lagur të dhëmbët në një enë me krip, dhe filoni të fërkoni dhëmbët. Ju mund të përzieni sot buke me krip, për një pastrim të thell, por të but. Kripa kundër qeskave të syve, nëse keni kaluar një natë, pa gjumë, ose duke qarë, me sigurit do t'i keni sy të fryrë. Përzjeni gjysëm luket qaj me krip, në një tas me ujtë vakët, Lagni pambukur me këtë solucion dhe vendosni me sytë, të mbyllur për disa minuta. Gjithashtu kripën mund të përdorni të këpickimet e insekteve. Kripa është idale kundër pickimit të bletës, grenzës apo insekteve të tjera. Ajo arrin të nëzirë me njëherë toksinat nga organismi dhe shuan dhimbjen dhe inflamacionin. Në raste të tjela përdorni tretësirë me uj dhe kripë për të shpëllar zonën ku jeni pickuar. Kripa shërben për shblokimin e hundve. Tretësira me uj dhe krip është një nga kurat më të mjëra naturale për shblokimin e hundve. Kripa shpërbën sekrecionet dhe lehtëson në zirin e tyre dhe frymarjen. Përdor një një lukë qaj me krip në dy gota me uj të ngrod, futen i tretësire në një shishe të vogën, spërkatni dhe përdorini në hund një ose dy herë. Përdorimi i kripës për te shëndetit. Zjerja e shpejt e vezve Kur dëshironi të zje një vez, shtoni pa krip në ujnë evaluar për parë se të hidh një vezet, kështu ato do të zihen më shpejt dhe do të qërohen lehtësisht. Kripa ndimon në rastin e vezve të zjera forë, ndorësa nëse dëshironi vez të zjera pak, atëherë mos përdoni krip. Kripa gjithashtu është mjaftë e mirë për pastrimin e pajisjeve të argjënta. Kripa bashkohet me sodën e bukës, dhe përbën një past unike për të pastruar agendurinat dhe paisit e guzhinës. Lëri një lugët pirujnë dhe thika të zjerë në një të nxerë në si përfaqën e së cilës keni vendosur letër alumini. Shtoni kripën dhe sodën e bukës dhe lëri një paisit të zjerën për 3 dheri në 5 minuta. Më pas, shplajni me ujtë në grotë dhe sapun.